Kreu I autoritetit mediave audiovizive I bëri thirrje televizioneve që ende nuk I kanë fikur antenat analoge që të mos vonojnë. Afati ligjor ka përfunduar, thot ai, dhe nuk ka më kthim pas prej 2 ditësh në Tiranë dhe në Durrës. Shumë televizione kaluan në televizione digjitale. Le të ndjekim Donald Jorgonin. Edhe pse afati ligjor për mbylljen e transmetimeve televizive analoge për qarqet e Tiranës dhe Durrësit ka përfunduar, disa subjekte nuk I kanë fikur antenat. Autoriteti mediave audiovizive thot se kjo nuk është një situatë e panjohur, pasi edhe në qarqet që ky proces është bërë më parë ka pasur një problematik të tillë. Gentian Sala, kryetari I AMës, deklaron se nuk ka kthim prapa dhe I bën apel televizioneve që të zbatojnë ligjin. Unë dua të bëj të ditur që kjo digitalizimi nuk ka më kthim prapa. Televizionet kanë bërë investime të jashtëzakonshme. Qytetarët kanë benefite të jashtëzakonshme, janë 38 kanale pa pagesë, përveç atyre që ofrojnë platformat. Unë do bëja thirrje të televizioneve që të respektojnë ligjin dhe sa më parë ato që kanë ngelur të mbyllin transmetimet analoge. Zoti Sala thot se nuk do të ketë nevojë për ndërhyrje të ashpra që të fiken antenat nga televizionet që vazhdojnë të transmetojnë analog në Tiranë dhe Durrës. Mund të paktën personalisht të 5 vite jam mësuar që nëpërmjet komunikimit të zgjidhim çështjet me të gjithë televizionet. Dhe besoj që nuk do jetë nevojë e zbatimit ligjit në pikë, në nen dhe në frym. Në Tiranë dhe Durrës është përqendrimi më I madh I popullsisë së vendit. Sipas AMës, një pjesë e vogël e familjeve nuk është e pajisur me dekoder, por megjithatë procesi I digitalizimit nuk do të ndalet. Jo të gjithë qytetarët janë pajisur me dekodera, është një numër I vogël qytetarësh që nuk janë pajisur me dekodera, por strategjia e thot qartë që nëse të gjithë ose një pjesë e vogël ka ngelur pa dekoder, atëherë digitalizimi duhet mbyllet. Pra si kuadër ligjor jemi shumë sakt. Dekodera në 3K. Pas Tiranës dhe Durrësit radhën e ka Vlora për të mbyllur procesin e digitalizimit. Tirana dhe Durrësi prej 2 ditësh hyn në erën e re digjitale të transmetimeve televizive në qytetin bregdetar dhe rrethina. Pjesa dërmuese e qytetarëve janë pajisur me dekodera. Le të ndjekim Andibor. Që prej ditës së martë, në qarkun e Tiranës dhe Durrësit janë fikur transmetimet analoge. Tashmë për të parë kanale televizive, qytetarët duhet të pajisen me dekoder DVB të 2. Digital ka një super ofertë për qytetarët. Me 4.420 lekë, paguan abonimin 3 mujor dhe përfiton falas dekoderin si edhe kartën smart. Pas përfundimit të abonimit 3 mujor, ky dekoder mund të përdoret për të parë falas kanale shqiptare. Shumë qytetarë të Durrësit kanë zgjedhur digital për të blerë dekoderat ku me ofertën e re, ata mund të shohin një shumëllojshmëri kanalesh. Ka një pastërti shumë të mirë të kanaleve dhe oferta shumë të mirë televizive. Është abonimi 2 të joni 1 vjeçar. Jemi ndier shumë mirë vitin e kaluar. Ka thonë që është oferta për 44.000 lekësh. Ky digital toneve mu më intereson. Më pëlqen me marr digitalbin për opsionet që ka opsione edhe të lira, edhe me pagesa që është 24.400. Që prej fikës të transmetimeve analoge, qytetarët e Durrësit janë drejtuar dyqaneve të digital. Shitja ka pas vazhdueshme, ka qenë ngarkesë e madhe këtë periudhë, jemi shumë të ngarkuar. Klientët I kemi të vazhdueshëm gjithmonë. Nëse dikush nga qytetarët që tashmë disponon një dekoder por u shfaqen probleme me kanalet, Shkëlqim Harizi, menaxheri njërës prej pikave të shitjes së digital, shpjegon zgjidhjen në pak sekonda. Mjafton që të shkojnë ke menuja, tek parametrat e sistemit, dhe të bëjnë dekoderit një kthim janë dhe fillestare. Japim një po dhe dekoderi fikë dhe ndizet automatikisht. Ky është Top Channel. Kryetari I Partisë Demokratike Lulzim Basha tha se kryeministri Rama ishte dorëzuar një propozim për reformën zgjedhore duke kërkuar që ai ta zbatojë atë ky plan, parashikon ngritjen e një strukture jashtëkuvendore për reformën, ndërkohë me Lulzim Bashën replikoi kryeministri Rama. Le të ndjekim Elda Menga. Dyert e selisë së Partisë Demokratike nuk do të hapen për Edi Ramën, I cili shprehu gatishmërinë për t'i ardhur në zyrë Lulzim Bashës për reformën zgjedhore. Ne kemi një plan për ta nxjerrë vendin nga kriza, ne kemi një plan, një propozim për reformën zgjedhore. Ja kemi dorëzuar këtë plan Edi Ramës dhe përfaqësuesve të tij, ta marrë, ta zbatojë. Nëse nuk e zbaton dot, hapi krahun se jemi të gatshëm ta zbatojmë ne. Planin për të cilin flet Lulzim Basha është pjesë e dokumentit prej 5 pikave të prezantuara nga opozita jashtëparlamentare në tryezën e reformës zgjedhore, ku parashikohet edhe ngritja një strukture ekstraparlamentare me përbërjen ndërkombëtare, të cilën Edi Rama nuk e pranon.
Unë mendoj që është e papranueshme për një kryeministër, por për më tepër për kryetarin e mazhorancës që të bëjë gjithmonë lojra fjalësh. Ka nevojë vetëm për të marrë përgjegjësi dhe përgjegjësi kryesor në këtë situatë padyshim që është zoti Rama. Dialogun me Edi Ramën për momentin e refuzojnë edhe aleatët e Bashës, edhe pse ata lënë një shteg hapur për të ulur në një tryezë të përbashkët. Ka 5 kushtet që ja kemi dhënë, të kthej përgjigje një herë për to, pastaj hajtë se flasim, thuj, takohemi se ka problemi me taku me zotin Rama. Çfarë nuk kemi në dorë, as nuk e bëjmë dot dhe as nuk për më tepër e imponojmë dot. Është njësoj tani si një karrocë me kal ti thot një treni hap krahun. Emigrantët shqiptar të pas 90-s janë mbi 1 milion jashtë vendit dhe janë kontribuesit më të mëdhenj me të ardhura, por nuk mund të japin dot votën e tyre për të zgjedhur njerëzit që do të drejtojnë vendin. Socialistët kanë kërkuar shpesh emigrantët ju garantojnë vota, por kryeministri Edi Rama nuk e ka më prioritet. Partia Socialiste ndër vite ka qenë promotore e idesë se të gjithë emigrantët shqiptarë në botë duhet votojnë. Në një kohë ku reforma zgjedhore është kryefjalë e politikës shqiptare, duket se për PS-n dhe PD-n kjo çështje nuk është prioritare. Këtë lë të kuptohet ajo çfarë deklarojnë në emisionin Repolitiks vet Edi Rama. Ne kemi një pikë të rëndësishme të ambicies son për reformën që është vota e shqiptarëve shtadheu për shembull. Po të gjitha këto, përfshirë edhe këtë pikë, mund të marrin kohë akoma. Nuk kemi një ngut për këto. Kemi ngut për të adresuar rekomandimet të SBU-dirit. Betimi Edi Ramës për realizimin e votës së emigrantëve është bërë edhe nga foltorja e parlamentit disa muaj më parë. Ne do të shkojmë përpara, ashtu si kundër, ne do të shkojmë përpara edhe me votën e emigrantëve dhe pastaj të shohim kush është shumicë në popullin shqiptar. E ndërsa të thënën me të bërën e ndan një deti tër, Edi Rama premtimin e bëri edhe në samitin e diasporës. Mundësin duhet për të votuar, ka vetëm 2 rrugë. O do ta bëjmë, o do ta bëjmë. Unë uroj që ta bëjmë të gjithë bashku me konsensus. Nëse nuk do mundemi ta bëjmë me konsensus, do ta bëjmë edhe pa konsensus. Ndërkohë që për Edi Ramën, vota e emigrantëve ka kohë dhe pret në propozimet e deritanishme të PD-s për reformën zgjedhore, tok fjalëshi vota e emigrantëve nuk ekziston, paçka se kryedemokrati Basha s'ka harruar ta përmend në të shkuarën. Vota e emigrantëve është kërkesë fillestare e Partisë Demokratike. Dhe ne nuk do ta lejojmë të kthehet në një fasadë, siç janë kthyer shumë kauza në fasadë nga qeveria, nga Edi Rama. Komisioni i reformës i përbërë nga socialistët dhe opozita e re as nuk e ka diskutuar votën e emigrantëve, por as demokratët dhe aleatët e tyre nuk po e kërkojnë. Plani i tyre me disa kushte as nuk e përmend votën e emigrantëve. Seancat publike të vettingut në polici nisin këtë muaj, ndër të parët që kalojnë në sit do t'jenë drejtuesit e lartë drejtori i përgjithshëm i policisë Ardi Veliu i pari. Gazetari Anila Hoxha ka intervistuar zëvendësministrin e brendshëm që shpjegon se përse po vonohet ky proces. 45 kryepolicët që formojnë kupolën e policisë së shtetit do të fillojnë të dalin para procesit të trefisht të vettingut gjatë këtij muaji. Hapja e seancave publike në Tetor konfirmohet për Top Channel nga Komisioni i Jashtëm i Vlerësimit, thënë ndryshe institucioni që do kontrolloj policët. Trupat e vlerësimit të Komisionit të Jashtëm të Vlerësimit janë drejt fundit të hetimit administrativ për subjektet e shortit të parë, ndaj po planifikohen që seancat e para dëgjimore të zhvillohen në Tetor. Çdo informacion lidhur me seancat dëgjimore, data, ora dhe vendi do të shpallen në faqen zyrtare të KJV. Po përse po vonohen seancat dëgjimore? Përderisa zëvendës ministri i brendshëm Julian Hodaj kishte paralajmëruar publikisht se vettingu në polici do të startonte 2 muaj më parë. Procesi i hetimit administrativ është një proces dinamik e kompleks që kërkon kohën e tij, kjo edhe nga vetë fakti i impaktit që mbart. Për realizimin e një procesi sa më të saktë janë nisur kërkesa të shumta për informacion drejt institucioneve publike dhe private, të cilat jo vetëm marrin kohën e kthimit të përgjigjeve, por lind nevoja e ripërsëritjes apo hetimit në fusha të tjera. Vlen të përmendim që një ndër informacionet më të rëndësishme për të gjitha subjektet e vlerësimit të kësaj faze ka ardhur më 20 shtator 2019. Në listën e publikuar nga Komisioni i Jashtëm i Vlerësimit, të parët që do të thirren në seanca vettingu janë drejtori i përgjithshëm i policisë Ard Veliu, mëtej Aida Hajnaj dhe Tonin Vocaj, por nuk përjashtohen edhe kreu i Gardës së Republikës dhe drejtues të drejtorive kryesore në policinë e shtetit.
Të gjitha efektivët e policisë, si kundër edhe njerëzit e drejtësisë, do t'i nështrohen në Pallatin e Kongreseve, kontrollit të pasurisë, figurës dhe verifikimit profesional. Analizat për ushqimet nuk do të kryen vetëm nga laboratorët e AKU-s, por dhe nga laboratorët privat. Ministria e Bujqësisë i ka autorizuar që të ndihmojnë në këtë proces. Laboratorët e Agjencisë Kombëtare të Ushqimit nuk janë në gjendje të kryejnë çdo analizë për ushqimet. Për këtë arsye, Ministria e Bujqësisë ka autorizuar edhe laboratorët privat që të ndihmojnë në këtë proces. Laboratori Noval ka ndërtuar një sistem të aftë të realizojë çdo analizë për të rritur sigurinë ushqimore. Sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Bujqësisë shpjegon arsyet e kësaj mase të marrë. Nuk kemi bërë një mbyllje të laboratorëve shtetëror. Të AKU-s ja kemi lënë këtë detyrë laboratorëve privat, përkundrazi, urdhri që ka nxjerrë ministri, i cili bazohet në ligjin e ushqimit, që prej vitit 2008 ky ligj ka lejuar të gjithë ministrat e bujqësisë që të autorizojnë laboratorë privat për të ndihmuar kontrollet zyrtare të analizave. Disa nga analizat laboratorike kryen pranë një laboratori privat të akredituar që ka infrastrukturë europiane. Kur laboratorët shtetëror shpeshherë kanë mbi ngarkesë dhe fluks analizash, ose mungojnë kitet dhe reagente për shkaq objektive që lidhen dhe me procedurat prokurimit publik, lind nevoja që këto analiza të sigurisë ushqimore të shkojnë në një laborator privat dhe fatmirësisht sot në vendin tonë e kemi. AKU-ja po qoftë dhe ISUV-i, këto analiza i kanë bërë shumë herë më shtrenjtë jashtë vendit. Projekti më i fundit i Bashkimit Evropian për sigurimin e laboratorëve ka investuar 5 milion euro. Enea Hoti, sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Bujqësisë, na tregon se si janë menaxhuar këto para. Ka investuar në pajisje dhe infrastrukturë 2.2 milion euro, të cilat këto pajisje janë vënë në punë dhe sot përdoren nga laboratorët rajonal të AKU-s, përkatësisht në Shkodër, në Gjirokastër dhe në Korçë. Ndërkohë, pjesa tjetër e fondit për 5 milion euro ka qenë asistencë teknike për trajnimin e stafeve. Kartmonedat e reja që u hodhën në qarkullim nga Banka e Shqipërisë ndryshojnë në material nga të vjetrat. Prerjet janë më të lehta për të përdorur dhe futur në kulet. Me këto dhe të tjera detaje do të na njohë Rudina Muça. Banka e Shqipërisë ka hedhur në 3 kartmonedat e sërisë së re, përkatësisht të prerjeve 200 dhe 5.000 lekë të reja. Po nga ndryshojnë kartmonedat e reja nga ato të vjetrat, tematika e tyre nuk ka ndryshuar pasi këto janë figurat më të rëndësishme të Shqipërisë, por ato janë ridizenjuar si dhe janë shtuar elementet e sigurisë. 200 lekëshi tashmë nuk është material pambuk, por polimer, që do të thotë plastik. Një material i tillë i rrit i gjatësinë kartmonedës, ndërsa 5.000 lekëshi i ri. Ai është pak më i vogël, duke e bërë kështu më praktik në portofol, janë shtuar 7 element sigurie, si dhe është ridizenjuar portreti i Skënderbeut. Për herë të parë në historinë e lekut shqiptar do të priten dhe kartmonedha 10.000 lekëshe. Kalendari i hedhjes në qarkullim për kartmonedat e tjera do të jetë një proces në vazhdim nga viti 2020 e deri në vitin 2022. Deri më tani, kartmonedhat 2.000 dhe 5.000 lekëshe janë tërhequr nga disa banka të nivelit të dytë. Në ditët në vijim, pritet të qarkullojnë në duart e qytetarëve. E dini që janë hedhur në 3 kartmonedha 2.000 dhe 5.000 lekë? Po, e di. Dhe ende ju nuk? Jo, akoma. I keni marrë kartmonedat e reja? Akoma jo. Jeni informuar që janë hedhur në 3 kartmonedha 200 dhe 5.000 lekë të reja? Po, jam informuar. Por ende nuk i keni marrë? Ende nuk i kam marrë. Por mos u shqetësoni për kartmonedat ekzistuese. Me to do të vazhdoni të kryeni pagesat ashtu si me kartmonedat e reja. Për Top Channel, Rudina Muça. Një kish në Elbasan është jashtë gujdave turistike dhe pse afresket në muret e saj janë vepra të mjeshtrit onufër. Le të ndjekim Bruna Kërçuk. Kisha shën e premte në valësht të Elbasanit më shumë se 6 vite më parë, rapre e grabitjes edhe një shkatrimi të jashtëzakonshëm. Edhe pse mban mbi vete piktura të rralla të onufrit, askush nuk mundi të ndalojë vandalizmin mbi të. Instituti i Monumenteve të Kulturës mblodhi sa mundi pjesët e mbetura e të shkatëruara të freskeve dhe restauratorët po punojnë për të shpëtuar sa munden. Kisha edhe një herë bën apel për kthimin në pronësi të saj të këtyre objekteve pasuri kombëtare, të cilat po shkojnë drejt zhdukjes.
nuk është prona akoma e jona. Në qoftë se ajo do e ktheshin pronat kishës, kisha do të bënte diçka, sepse është pjesë e saj dhe e ka për detyrë kisha që të ruaj objektet e saj. Kisha Shën e Premte është ndërtuar në një terren malor buzmaleve shumë larg për të mos rënë pre turqve. Por terreni i vështirë dhe mungesa e infrastrukturës rrugore kanë bërë atë po aq të largët për shqiptarët sa ç'ishte edhe për turqit. Përveç banorëve të kësaj zone dhe disa studiuesve, askush nuk dinte për kryeveprën e Onufrit. Afresket e rralla me vlera të jashtëzakonshme, të cilat i përkasin shekullit të 16, janë konsideruar nga arkeologët si kryevepra të artit ton. Për këtë arsye, kjo kishë u shpall monument kulture në vitin 1963. Në asnjë nga guidat turistike nuk përmendet emri i kësaj kishe, asnjë ndërhyrje nuk është bërë në infrastrukturë që ajo të ishte e vizitueshme, ndërsa tashmë po shkatërrohet dita ditës edhe nga dashakeqësit. Brexit po lë edhe pasoja shëndetësore për britanikët. Një 30 vjeçar u dërgua në spital me çrregullim psikik nga referendumi që solli vendimin për daljen nga Bashkimi Evropian. Brexiti prej vitesh po shkakton debate dhe probleme, këto të fundit madje edhe shëndetësore. Një burr në Britaninë e Madhe është diagnostikuar me një çrregullim psikik që besohet se është edhe rasti i parë i shkaktuar nga referendumi i Brexitit. Pacienti rreth të 30-ve u dërgua në spital 3 javë pasi Britania e Madhe votoi për të dalë nga BE në 2016 dhe mësohet se kishte përjetuar zhgënjim paranojak, referues dhe të çuditshëm sipas një raporti të fundit të publikuar në revistën mjekësore britanike. Ai po ashtu ishte përpjekur të gërmonte në dyshemen e spitalit me duart e tij për të dalë që andej. Më vonë, ai ishte dërguar në një repart psikiatrik, ku i kishte thënë njerëzve se i vinte turp që ishte britanik. Pacienti që kishte përjetuar një eksperiencë të ngjashme, por jo kaq agresive 13 vite më parë në lidhje me stresin e shkaktuar nga puna, u diagnostikua me çrregullime psiqike akute të përkohshme ATPD dhe qëndroi për 2 javë në repartin psikiatrik, ku dhe mori qetësues. Ai e rimori veten plotësisht dhe u la të shkonte në shtëpi. Mjekët thanë se ndërsa ai ishte rasti i parë i ATPD-s shkaktuar nga Brexiti, ka patur edhe më herët një rast të ngjashëm të një episodi të shkurtër psiqik shkaktuar nga stresi i zgjedhjeve presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Presidenti Trump e quan grushteti hetimin e nisur ndaj tij dhe kërkesën për shkarkim. Reagimi erdhi në kohën kur demokratët akuzuan dhe sekretarin e shtetit Mike Pompeo se po bllokon procesin e nisur për shkarkimin e zotit Trump. Donald Trump e cilsoi një grushteti hetimin e nisur për shkarkimin e tij. Çdo ditë më shumë dal në përfundimin se ajo që po ndodh nuk është një hetim për shkarkim. Ky është një grushteti planifikuar për t'ia hequr fuqinë popullit, të drejtën e tij për të votuar, lirinë, amendamentin e 2 të kushtetutës, fen, ushtrinë, murin në kufi dhe të drejtat që i ka dhënë Zoti si qytetar të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ka shkruar ai në Twitter. Reagimi i presidentit amerikan erdhi në kohën kur demokratët akuzuan dhe sekretarin e shtetit Mike Pompeo se po bllokon përpjekjet e tyre për të mbledhur dokumenta dhe intervistuar dëshmitarët. Komisionet e zbulimit dhe mbikëqyrjes së punëve të jashtme të dhomës së përfaqësuesve kishin kërkuar të dëgjonin të mërkurën dëshminë e ish ambasadores amerikane në Ukrainë, Marie Jovanović, por seanca u shtyp për javën tjetër. Ndërkohë të njëjtën pritet të dëshmojë përpara tyre ishi dërguari amerikan në Ukrainë, Kurt Volker. Këto zhvillime vijnë pas të dhënave të ofruara nga një informator i cili ankoi se Trumpi po kërkonte ndërhyrje të huaj në zgjedhjet e vitit 2020, duke pretenduar nga Ukraina që të hetonte kandidatin demokrat Joe Biden.